pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ardhme mesazh nga on Allahut azza wa jall i gjelt njerëzit në veçanti në Mekke që besonin se Allahu është krijues, e besonin se Allahu është furnizues, e besonin ata që Allahu dhuron jetë dhe vdekje, ama e kishin një defekt, një problem. Cilin problem? E kishin problem ata se nuk ja mirë të menja atinve se ka mundësi, kanë mundësi edhe një herë të rinjallë. Pra nuk besonin rinjallë. Pra mushrikët politeistët e Mekës ishin pak më të mirë se komunistët bashkohur. Sa të besonin se ka Zot. Se besonin Allahun krijues. Besonin se Allahun furnizues, ama nuk e besonin se Allahu azza wa jall ka mundësi të ringjall. Ndërsa komunistët bashkohor janë që nuk besojnë me gjestimin Allahut, edhe pse pa Allahun azza wa jall s'e jetojnë. Por ata na kanë shordhu, na kanë lodhë se na pa e pa ka dek dikush a kthia, ka ardha. Këtë këto të këtë pyqë që sa e rikinë ndëgjua, po. Pra unë pa e pa se besoj, a moshtin karantin nuk del pi karantine me mint. A hiq virusin se shef, a pe të del. Del mëra? Jo, thot, mi. Ku është virusi, ku pe shef? Am se shef, am izolum, am karantin. Për çka këse kja është gënjështar rënëvec, për çka këse gënjen, thotë Allahu Azza wa Jall, wa jahadu biha, was të jikënët ha enfusëm dhulmen wa ulua. Ka thonë atë e mohuan me gjua, mrena, me vetë mrena, atë e pohoj. Dhe në raste që e pohoj. E këte e në ditët të cilët atë e pohoj, në pishef. Kito një në shtetë laik, së njovë mi zotë, ha më gudvej në karantin duhe shme i, edhe pse se njevë edhe këta. Edhe këtë virus nuk e njevë, a Kina të ka qua, Amerika, pikat ka ordën, këta hitë se njevë, a më mrejnë duhe shme nejë. Do dhe që edhe pa ata që ispe njevëshë, po jo tutë që edhe po ishe mrejnë. Ndërsa pse Allahun azze o gjellë, se ke po për çkak se je vërbëru, për çkak se i qeru. Erë një ateiste, Imam Shafiu, tha, a mund me mbinë se ka Zot? Tha po, bema një argument. Tha fleta e monit. Fleta e monit. Tha ha dhia, tjep qumsh. Tha ha bleta, tjep mjoll. E ha krimi, tjep mëndafsh. E ha kaproli, qep mis. Tha një ushqim, prodhimet ndryshme, edhe kjo nuk të ban të me dije se ka Zot. Kush asha i cili pi ban prodhimet ndryshme? Asha Allahu Azza wa Jall. E qëtëri tha, ki pa vojë, ta qëta mërmenja. Me on një kalat të modhe të mbilë, do të fortifikuar, mos milon der as gjam as kur gjon, pas 40 ditve, kër është e vënjoni, me kas në pëthen kalat. Kur del njoni? A e beson këta? Tha së mundet. Pa tha mundet aj që ka fuqi. Kja është voja. As gjam s'ko. As dritare s'ko. As o gjak s'ko. As der s'ko. 40 dit. Mas 40 dit. Apo 20 dit. Kur da shifsh, del një kriet. A nuk është argument se Allahu existon? Par këta si Allahu azza wa jall. Me kazve që nuk e besoshin rinjalljen, Allahu i ka sjell argumente të ndryshme në Kur'an i Kerim. Për ata që kanë dyshim se ha mu i ma thu më rinjall, po aj që të ka bo pik ujë, s'pas ka mundësi me të rinjall, cilë është ma e vështira e para e dita. Aj që e ka shpik para nërë, s'pas ka mundësi e në ditë nërë me bo, kështu Allahu azza wa jall thot. Allahu gjithashtu sjell argumente, thot aj që e ka kriju tokën dhe qelën, si toka dhe qela shumë ma eron të kryoat se ti. S'pas ka mundësi ti e me të rikëthi, pa atë kur erë një moshrik të pejgamberi Allahu që ndorën e ti, i kish të shprishur disha eshtra, plun. Dhe i tha pejgamberi Allahu, a kështu edhe kur të bona, tha Allahu më rinjall, tha po, Allahu të rinjall, Allahu të ban të vdish, Allahu të rinjall, dhe Allahu që ti në zjarë. Për këtë arsi, Allahu azze o gjellë,
ka pranu shumë argumente.